deri sa larg mund të shkoj kombëtarja jonë si pas jush? Unë them që duhet i mërim gjërat hapas hapi, sepse nuk shkohet, nuk bëhet hapat e mdhej, nuk e shans t'i bësh. Pra Shqipëria është një vend i vogël. Prodhon, pra po ta marim, ta krahasojmë me rastin konkret Ukrainën, Çekin, apo aq më shumë, pse me vendet e zhvilluara shumë ekonomikisht dhe me popullsim shumë madhe, ne nuk kemi aq shumë potenciale sa kanë ato. E kam fjalën për numrin e shumë të lojtarëve. Pra edhe ne duhet vazhdojmë me punën e mirë që është bërë gjatë gjithë këtyre viteve, pra duke afruar lojtar cilësor që rritën në Shqipëri brenda, po edhe jashtë në diasporë, dhe duhet bëjmë më të mirën me këto lojtar për t'i afruar në gjirin ton dhe vetëm atëherë, pra duke pas një cilësi dhe një numër shumë më lojtarësh, pra që edhe konkurrenca duhet. Atëherë unë them që ne hap mas hapi do vim, kemi premisa shumë mirë që të vim në ato nivele që ne kërkojmë. Altin, do të pyes, ti ishe një nga ata fatlumët që siguroi atë biletën për të parë Shqipërinë në Europian? Do i ndjesh nga afër emocionet e kuqezive apo je si shumë prej shqiptarëve këtu? Një bilet vetëm për veten time, më do mëna që më takon mua të tre ndeshjet. Edhe atë e kam siguru nga miqta, nga sekretari i federatës. Problemi është ne kemi kërkesa këtu të jashtëzakonshme nga miqtë e shokët tan. Për ato është vështirë me siguru. Është problemi. Patjetër. Edhe për batut, përballë Spanjës, Italisë, Kroacisë, në çfarë vendi mund ta mbylli Shqipëria? Tani unë si ishte tarë ekipit kombëtar, kam thënë gjithmonë dhe jam gjithmonë shumë optimist, sidomos për këtë skuadër që mgrof, domethënë edhe unë them që vendin e dytë duhet ta kapim, pra kualifikimin. Faleminderit shumë, e urojmë shumë për kombëtaren tonë shqiptare edhe vetëm lajme të mira. Faleminderit që ishe në Audi Sport sot. Lumt goja dhe ishte kënaqësi. Faleminderit gjithë njerëz.